Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Gjitha falënderimet i takojnë Allahut të Madhëruar, Ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdëruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e falënderojmë për të gjitha mirësitë dhe begatitë. Jemi mirënjohës në mënyrë të veçantë që na e ka mundësuar që edhe sonte të takohemi dhe të vazhdojmë shoqërimin tonë. Gjithnjë në përpjekje për me u frymëzu sa ma mirë edhe sa ma shumë me fjalët e Allahut fuqiplotë, duke qenë se jemi në rrëfimet e sures Shuara, rrëfime të cilat pa dyshim se janë plot e përplot mësime, udhëzime e frymëzime. Sonte kemi takim me rrëfimin për një pejgamber prej pejgamberëve të Allahut fuqiplotë, i cili kishte një përballje interesante me popullin e vet, ngjarje kjo e cila ka ndodhur në një kohë shumë të lashtë. Bëhet fjalë për Hudin alejhi selam edhe popullin e tij Ad, gjithnjë simbas asaj që përmendet në që përmendet në kaptinën në surën Esh-Shuara, sonte kemi takim me ajetet prej 123 deri në ajetin 140. Allahu i Madhëruar thotë në këto ajete që do ta lexoj vetëm përkthimin, Për me e shfrytëzu kohën, thotë edhe populli Ad nuk i besoi të dërguarit. Populli Ad nuk i besoi të dërguarit në shumës. Pra i përgënjeshtroi të dërguarit e Allahut. Vëllai i tyre Hudi u tha, a nuk e keni frikë Allahun? Unë jam një profet i besuar, i dërguar veç për ju. Prandaj kijeni frikë Allahun dhe m'u bindni mua. Unë nuk kërkoj prej jush asnjë shpërblim për këtë, shpërblimi për mua është vetëm prej Zotit të botëve. Po e vreni në shumicën e rrëfimeve ose në disa rrëfime janë goxha do ajete të njëjta Edhe kjo është dëshmi se pejgamberët e Allahut realisht e kanë pas thirrjen e njëjtë, po nganjëherë edhe qasjen e kanë pas njëjtë. Prezantimin që e kanë ba, e kanë bo me fjalë të njëjta. Unë jam një i dërguar i Allahut, besnik. Pastaj nuk kërkoj prej juve shpërblim, shpërblimin tim e ka marrë përsipër Allahu, e kështu me radhë. Pastaj vazhdon, se mrritëm te ajeti 127. Thotë, a po ndërtoni në çdo kodër përmendore sa për lojë? Dhe, pa, dhe a po ndërtoni pallate të fortifikuara me shpresë se do të jetoni përgjithmonë? E, kur ndëshkoni, ju ndëshkoni mizorisht. Këto tri ajete janë interesante, po i përsëris edhe një herë. A po ndërtoni në çdo pop, në çdo kodër, ky e ka përkthy përmendore realisht ndërtesa, ngrehina, për lojë, jo për qëllim m'i përmbush nevojat, po thjesht veç për dëfrim, veç për kot. Ajeti tjetër thotë, dhe a po ndërtoni pallate të fortifikuara me shpresë se do të jetoni përgjithmonë. E kur ndëshkoni ju ndëshkoni mizorisht. Prandaj kijeni frikë Allahun dhe m'u bindni mua, po, kijeni frikë atë që ju dhuroi bujarisht të gjitha ato që i dini mirë. Ju dhuroi bujarisht begati dhe ju begatoi me djem dhe kopshte e burime uji, vërtet unë i frikësohem dënimit tuaj në një ditë të madhe. Ata thanë, për ne është njëlloj, na këshillove ti apo nuk na këshillove. Kjo nuk është gjë tjetër vetëm se një traditë e popujve të lashtë dhe ne kurrë nuk kemi për t'u dënuar. Kjo pra ishte përgjigja e atyne njerëzve. Ndash këshillona, ndash mos na këshillo, ndash tregona, ndash mos na trego, për neve është njëjtë, se kjo çka po flet ti te na s'ka ndonjë vlerë, na po i përmbahem rrugës së të parëve dhe nuk mendojmë se kena me u ringjall e as që kena me u dënu ose me dhonë llogari. Kjo ka qenë përgjigja e popullit Ad, popullit të Hudit a.s. Kështu ata e mohuan ate, Hudin pra, dhe ne i shkatërruam ata. Vërtet në këtë ngjarje ka argument, por shumica e tyre nuk besojnë dhe nuk ka dyshim se Zoti yt. Ai është ngadhnjimtari mëshirëploti. Ajeti 140 ishte ky i fundit. Qëto janë ajetet e kaptinës apo surës Shuara që flasin, që flasin për Hudin, që flasin për Adin, që flasin për këtë ngjarje e cila Përmendet në Kur'an, po jo vetëm në këtë vend, përmendet në shumë vende tjera në Kur'an. Madje një kaptinë e tanë me 123 ajete e mban emnin e Hudit alayhi salatu wassalam. Përmendet ngjarja edhe rrëfimi si rrëfim, historia si histori në vende të ndryshme me detaje që dallojnë prej një vendi në vendin tjetër, e në të gjitha këto, sikurse e dimë, ka e, dëshmi se Allahu i Madhëruar i ofron edhe detajet simbas kontekstit të të temave që trajtohen edhe aty ku ku përmendet rrëfimi si shembull apo si burim mësimi. Në të vërtetë përballjet e pejgamberëve me popujt e tyne janë ligj i Zotit. Pashmangshëm krejt pejgamberët kanë pas probleme dhe kanë pas telashe me njerëzit e vet. E, mbase që kjo është ajo që Allahu e ka parapa që njeri mos me jetu në këtë dunja pa u sprovu, ndërsa sprovat e njerëzve të mirë, sprovat e njerëzve të mirë që pejgamberët e Allahut pa dyshim janë të këtillë, Si duket janë pikërisht sprovat me përpjekjet e tyne, me angazhimin e tyne për me e promovu të vërtetën, për me ngrit, me e fuqizu ate, por njëkohësisht edhe me u përball me ata që i kanë qëndru karshi po të pozicionum edhe të disponum armiqësisht në raport me të vërtetën. Dhe nuk po muj për me e fresku, nuk po muj me kalu pa e fresku memorien tuj me atë që e kemi përmend pothuajse në çdo takim, prej se ke fillu me fol për këtë sure, Me jau kujtu fillimin e kësaj sure ku Allahu i Madhëruar në të vërtetë e, i jep gajret pejgamberit vet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që ishte i dërguari i fundit e i cili këtë përballje me popullin e vet, me njerëzit e vet e përjetoi shumë randë. E përjetoi aq randë sa që rrezikonte me u dëmtu, me e dëmtu shëndetin, me e dëmtu jetën e vet dhe Allahu i Madhëruar po i thotë la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, apo don me e çu veten poshtë, pse ata s'po besojnë. Do thonë qëto jemi tu e përsërit vazhdimisht në çdo takim, për me mujt me e majt lidhjen mes këtyne rrëfimeve edhe fillimit kësaj sureje. Mes këtyne rrëfimeve edhe ngushllimit, e, gajretit, Po edhe frymëzimet që ja ofron Allahu i Madhëruar pejgamberit vet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e na duke qenë se e ndjekim rrugën e pejgamberëve në përgjithësi e posaçërisht atë më të freskëtën që e kemi me gjurmë të freskëta dhe të dukshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe na kemi nevojë me u frymëzu kohë pas kohe, për arsye se ajo dashamirësi e skajshme që pejgamberët e kanë pas, pa përjashtim, për popujt e tyne. Ajo dashamirësi e cila si virtyt ndoshta ka qenë natyrshëm prezente në shpirtin edhe në, në, në moralin e secilit pejgamber, e cilën pastaj shpallja e ka gdhend edhe e ka fuqizu hala ma tepër, Ajo dashamirësi sigurisht që ka prodhu mes tjerash edhe keqardhje. Njerëzit e njerëzit kanë ndi keqardhje për mosbesimin e popujve të tyne. Janë ndi shumë keq. Edhe në të vërtetë pikërisht këtu qëndron ajo ai mësimi jonë i rëndësishëm që e kam përmend edhe në të kalumen, E kena me vazhdu me lejen e Allahut me e përmend në vazhdimësi për arsye se konsideroj se kemi ngecje qaty. Pejgamberët janë ndi, janë ndi keq kur s'kanë besu njerëzit, për dallim prej një pjese të muslimanëve sot që kur e shohin dikend tu gabu, mos flasim tu mos besu, po thjesht tu gabu, ata sikur gëzohen. Mungon ajo ndjenja e keqardhjes që e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e Allahu i ka thonë apo don me e çu veten poshtë pse s'po besojnë. Na kur. kur i shohim njerëzit tu gabu sot ose kur i shohim tu tu mos besu ose tu e manifestu mosbesimin e tyne, e, ato sigurisht është prej dashurisë që kemi për fenë e Allahut, po megjithatë shprehja e, as, e atij mospajtimi te na nuk është i duhuni. Nuk është shprehja e këtij mospajtimi nuk është e duhuna. Për arsye se na në vend se me u lut për udhëzimin e njerëzve, Nganjëherë na shkon goja me mallku, me u lut për shkatërrimin e tyne. A është realitet që kë? Secili prej neve mundet me, me e testu veten e vet. Për shembull, kur i shohim në Ramazan njerëzit në pikë ditës tu hangër ose tu pi ose tu pi duhan, e, na shkon menja me thonë, marre ju koft, ose këqyre pa pikë marre, ose këqyre sa të këqij, ose këqyre sa të poshtër, ose kështu me radhë. Pejgamberët e Allahut Nuk kanë vepru qështu. Pejgamberët e Allahut nuk kanë vepru qështu. Ata kanë ndi keqardhje dhe keqardhja e tyne i ka bo ata Elhamdulillah. E di ku Allah. Keqardhja e tyne i ka bo ata me u lut për ata njerëz. E dini shembullin kur e kanë pru te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njonin të cilin ma tepër se një herë e kanë zonë tu pi. Tu pi alkohol. Edhe kur është zonë tu pi alkohol, është dasht me o dasht me u ndëshku. Një herë, dy e tri, dikur sahabet, edhe ata e kanë pas prej keqardhjes, e kanë pas qysh një njeri, qysh një njeri kaq shpesh edhe s'po i vjen marre, të paktën prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe po e sjellin këto, edhe dikush prej sahabeve ka thonë, Akhzahullah. Allahu e marroft. Allahu e poshtnoft. Që sa herë, që sa herë e, e prun të dehur, ose që sa herë e prun që e kanë, e kanë zonë tu pi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka bo? Jau ka tërheq vërejtjen dhe ju ka thonë se ky reagimi juj nuk është reagimi i duhur. Ju ka thonë, mos mallkoni, mos u lutni kësisoj. Bile ka thonë, mos u bani e, aleat të shejtanit kundër vllait tuj, se pasha Allahun unë e di që që ky njeri e don Allahun edhe pejgamberin. Edhe këto janë dy udhëzime interesante shumë që i ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E para, ka udhëzu që ajo keqardhje, ajo ndjenjë e pakëndshme që besimtari e përjeton kur e sheh dikën tu bo keq, mos me lej, mos me leju që shejtani me na e deviju ka e keqja si rrjedhojë me u lut për shkatërrimin e keqbërësit ose të gjynahqarit, po me u lut për udhëzimin e tij. Me u lut për udhëzimin e tij. Qështu janë konë pejgamberët, që kjo u konë sjellja e pejgamberëve. E kemi përmend, e kemi përmend edhe te Ibrahimi alayhi salatu wassalam, e kemi përmend edhe te Nuhi alayhi salatu wassalam, ju kujtohet, edhe në raste të të pashpresa. Nuhi alayhi salatu wassalam e dinte mos se kërkush s'ka mi besu, hala mundohej djalin e vet me e bind. Hajde o bir, hajde o bir hyp me neve në anije se Kush s'hyp ka me u, ka me u përmbyt. Mos rri me kufart, mos rri me mohuesit. Kjo ishte lutja e Nuhit a.s. për të birin. Edhe pse, po them, paraprakisht Allahu i kishte tregu se nuk ka me besu ma askush, as djali yt. Ibrahimi a.s. kur e kërcënoi baba i vet, rrëfimi i surës Merjem e jep këtë detaj, kur e kërcënoi baba i vet me, vde, me vrasje, i tha se estagfiru leke rabbi. O babë, unë kom me u lutë për ty që Allahu ty me të falë. Edhe në surën Shuara, qëtu kur e kena përmend Ibrahimin a.s. në ato ajete, e ka përmend Allahu lutjen e Ibrahimit a.s. i cili thotë, ue gfir li ebi, o Allah fale babën tem. A baba i Ibrahimit a.s. nuk ka qenë njeri Realisht, po flasim prej perspektivës tonë, pa pretendu që qyre na çka po dimë se gjoja Ibrahimi a.s. s'e ka ditë, e ka ditë mirë. Prej perspektivës tonë, po themi, baba Ibrahimit a.s. u konë njeri që s'ka bo, nuk ka qenë e lejume me u lut për falje për te. Ibrahimi alayhi salatu wasalam e ka marrë vërejtjen masanej dhe u drejtu në këtë punë. Po çka po du me thonë? Pavarësisht pse nuk bën me u lut për një njeri i cili ka vdek në mohim. Një njeri i cili ka vdekë në kufër, në shirk, s'bon me u lutë për te. Udhëzimet e Kuranit janë qështu. Po praktika e Ibrahimit alayhi salatu wasalam, praktika e pejgamberëve në përgjithësi, neve megjithatë duhet na, me na bo aq dashamirës për njerëzit, kushdo qofshin ata, Nëse janë të afërmit tonë, ajo dashamirësi duhet me u rrit hala ma shumë. Nëse i kemi ma të largët, ajo dashamirësi duhet me met në suazat normales, po në të gjitha rrethanat, kur e shohim dikend duke vepru keq, as me u gëzu, as me u knaq, as me u ni mirë, e as me na ardhë ajo euforia e shfryrjes së mllefit, duke i mallku ata edhe duke, duke u lut për shkatërrimin e tyne. Por ajo keqardhje duhet te na me, shkak, me shkaktu asi shqetësimi që me qenë sikurse shembulli i shqetësimit te pejgamberi alayhi salatu wasalam, të cilit i erdhi vrejtja prej qiellit, a po don me e çu veten poshtë pse ata s'po besojnë. Nashta na, na deri në qët derexhe nuk e kemi atë atë nivel të dashamirësisë, po kahja dhe drejtimi që këtë duhet me kanë. Edhe në asnjë mënyrë s'bon me me u gëzu Edhe me thonë, a, qe, e kena ditë se s'ka kurgjë prej këtina. E thej qafën edhe kë, shkoj edhe kë. Jo, kështu besimtari nuk ban me shpreh kësi, kësi ndjenja për arsye se e, nuk është nuk është sjellja, as nuk është gjendja, as nuk është nuk janë ndjenjat e pejgamberëve këto, a na realisht te pejgamberët frymëzohemi. Gjithsesi, kjo dashamirësi nuk i relativizon gjanat, nuk e relativizon madje as besimin tonë, as qëndrimin tonë parimor në ato udhëzime të cilat Allahu i Madhëruar ka kërku që të qëndrojmë në to dhe t'u qëndrojmë besnik atyne. Bile bon me e thonë edhe këto, e s'prish punë me e majtë në men, nëse përnjëmend dikun duhet me qenë rigoroz, edhe i paluhatshëm, edhe i pa kompromis, atëherë në parime njeriu besimtari duhet me qenë në raport me veten e vet. Po, për vetit shtrëngoja sa të munësh. Jo me ia shtrëngu qysh s'duhet, po lidhe atë shtrëngushëm që mos me deviju. Po tjerve, edhe nëse ja u len pak ma shlirë, madje shpresoj që s'keni me më keqkuptu, Edhe nëse ja u len edhe ma shlirë se që duhet, shpresoj që s'ke me gabu. Se pejgamberët e Allahut i kanë lut njerëzit me vite për me i me i orientu edhe me i udhëzu në besimin në besimin e drejtë. Nuhu alayhi salatu wasalam qëndroi 950 vite duke bo sabër me popullin e vet. Asnjëherë nuk u zmbraps, asnjëherë nuk u dëshpru. Edhe nuk ndodhi ajo lutja e lutjen që e ka bo Nuhi alayhis salam inni maghlubun fantasir i ka thonë Zotit o Zot unë mos nuk nuk kam kah m'ja majt andaj lëshoje ndihmën tone nuk e ka bo në fillim mas 950 vjetëve e ka bo edhe ate kish vazhdu Nuhi a.s. me pas ymër edhe 950 vjet tjera Sikur Allahu të mos i, të mos i kish thonë o Nuh, deri qëtu kjo punë e ka pas, ma tutje nuk shkon. E atëherë Nuh alayhi salatu wasalam ju ka dorëzu, ju ka dorëzu Allahut ju ka dorëzu Allahut tamam qysh qysh i dorëzohet një besimtar. Pra e kemi përkushtimin e pejgamberëve në fenë e Allahut fuqiplotë, në përcjelljen e mesazhit edhe të emanetit, në thirrjen e njerëzve, e shohim se sa të përkushtuar dhe sa parimor kanë qenë, po e kemi gjithashtu edhe dashamirësinë edhe dhembshurinë e pejgamberëve e cila ka prodhu mirësjellje në raport me popujt e tyne, po ka prodhu njëkohësisht edhe keqardhje për rastin e mosbesimit tyne. Andaj, menoj që na pikërisht qëto duhet me e kap, edhe pikërisht me qëto na duhet me, me u udhëzu. E kena përmend javën e kalume, Kedhebet kaumu Nuhin el murselin. I ka përgënjeshtru populli i Nuhut pejgamberët. Sonte e kemi Kedhebet Adun el murselin. Adi, që është populli i Hudit, i ka përgënjeshtru pejgamberët. Javën e kalume kemi thonë E do ta përsëritim prapë edhe në këtë rast që ata me një pejgamber kanë pas punë. Mirëpo përgënjeshtrimi i tyne një pejgamberi që ja kanë bo, është realisht përgënjeshtrim edhe mohim i të gjithë pejgamberëve. Për arsye se realisht pejgamberët kanë qenë një tanësi, po që kanë qenë një grumbull individësh që kanë jetu në vende, në rrethana edhe në kohë të ndryshme. Përgënjeshtrimi ose mohimi i cilitdo prej tyne është mohim i të gjithëve, për arsye se ata janë tanësi e pandashme. Edhe neve si muslimanë, në shpalljen e fundit, në Kur'anin famëmadh, këtë punë Allahu i Madhëruar na e ka sqaru edhe na e ka konfirmu fuqishëm, La nuferriku bejne ehadin min rusulih. Kjo është ajo formula që Allahu na e ka mësu e që na duhet me e përvetësu, edhe me e thonë, edhe me e gdhend në zemrat tona si bindje, ne në asnjë mënyrë nuk bojmë dallime edhe eliminime në mes pejgamberëve. Mësimin konkret e kemi te këta shembuj, kedhebet Adun el Murselin, populli Ad i ka përgënjeshtru pejgamberët. Ata veç me një pejgamber kanë pas punë, veç me qato e kanë pas refuzimin, megjithatë është llogarit përgënjeshtrim i të gjithëve. Pastaj idh kale lehum ekhuhum ekhuhum Hudun ela tettekun, kur vëllai i tyre Hudi u tha, a nuk po e keni frikë Allahun? Javën e kalume idh kale lehum ekhuhum Nuhun ela tettekun, Nuhu kur u tha vëllai i tyre Nuhu, a nuk po e keni frikë Allahun? Shprehje të përafërta, protagonisti po ndryshon. Pse? Për arsye se bazat janë të njëjta. Popujt janë sjellë njëjtë me refuzim, pejgamberët janë përshkru njëjtë si vëllazën të tyne. E kemi thonë, s'prish punë me e rikujtu, ë ky vllaznillëk është vllaznillëk vetëm biologjik, vetëm etnik, nuk është ma i rëndësishmi gjithsesi. Ma i rëndësishmi është vllaznillëku i kauzës, i parimit, i besimit, pavarësisht pse sot njerëzit Pikërisht qëtu munohen me godit ato të vlerave me e rrënu e ato të natyrës me e promovu i cili realisht edhe nuk prodhon nuk prodhon diçka, thojnë filonin e ki vlla për shkak se e flet njëjtën gjuhë sikur ti. Ose thojnë feja e shqiptarit është shqiptaria, hala s'dul dikush me na thonë me na kallzu që kjo fe shqiptari çka promovon, cila është vlera e saj, cilat janë shartet e saj. shtyllat mbi të cilat ngritet. Pse? Për arsye se s'ka. Pse mundesh, pse duhesh me kon meritor që je shqiptar, ose je arab, ose je çka do qoftë. Nuk je meritor derisa mos bëhesh burrë i mirë. Për arsye se ti nuk e ke zgjedh çka ki me kon, etninë nuk e ka zgjedh kërkush, as racën, as ngjyrën e lëkurës, as kohën kur ka jetu, as prindërit prej cilëve ka lind, as sa ka me qenë, sa jetëgjatësia e tij e kështu me radhë. Ato çka s'ke mujt m'i zgjedh dhe i ki t'imponume, pse duhesh me pse duhesh me u mburr me to? Krenohu me ato që e ke zgjedh vet, e ajo është virtytshmëria, vlerat, besimi, zemërbardhësia, burrnia e kështu me radhë. Po, megjithatë, megjithatë, Allahu i Madhëruar nuk e mohon këtë lloj të vllaznillëkut. Pra me i thonë dikujt unë ty të kam vlla për shkak se je shqiptar, s'ka kurgjo të keqe, hiç absolutisht. Për arsye se Islami i promovon lidhjet mes njerëzve, të cilat burojnë edhe ngriten edhe kultivohen si rrjedhojë e cilave do pika të përbashkëta që njerëzit kanë ndërmjet vete. Nëse është etnia ose kombi që i thojnë sot, s'prish punë edhe aty me pas vllaznillëk për arsye se islami njerëzit i afron. Nëse është fqinësia, nëse është kolegialiteti, punojnë dikun bashkë, nëse është çkado që të jetë, Allahu i Madhëruar e, i mëson njerëzit që me pikat e përbashkëta me e nis komunikimin, se qashtu është ma mirë, qashtu shkon marë. Me pikat e dallimit nëse fillohet, Shumë problem është me u bo bashkë masanej, shkon mrapsht. Dhe Allahu po tregon, po tregon në mënyrë shumë të qartë, po thot idh kale lehum ekhuhum hudun ela tettekun. Kur vllai i tyne u tha, vllai i tyne Hudi u tha, a nuk po e keni frikë Allahun? Edhe për atë popull edhe për secilin popull me e pas vlla që e qun Allahu, një njeri të madh çfarë janë pejgamberët e Allahut, padyshim që është vlerë. Inni lekum rasulun emin. Unë për ju jam një i dërguar besnik. E, me përmend me përmend përshkrime lavdëruse për veten, kur njeriu flet për veten, me, me, me e lavdu veten, nuk është gjo e mirë. Nuk është gjo e mirë. Zakonisht nuk është mirë me njeriu me e lavdu veten. Mirëpo, në situata në rrethana të veçanta, bëhet e domosdoshme. Për arsye se ki me e hap një temë me dikend, ku tema është shumë e rëndësishme edhe ti dush me i tregu atij se kjo çka po të tregoj unë, kjo, kjo çka po du me të fol unë ty, Kjo është e, e bazume në një kompetencë, jam tu ditë, Nuhu alayhi salatu wasalam ju ka thonë, Hudi ju ka thonë, ju thojnë pejgamberët në përgjithësi, Resulun Emin. Jam i autorizum me kompetencë flas për këtë punë. Pse? Se jam Resul. Allahu më ka zgjedh edhe më ka obligu me e përcjell këtë mesazh. Po jam edhe Emin, edhe prej anës time Nuk nuk deformohet asnjë fjalë e vetme se e përcjelli mesazhin me besnikëri. E në situata të caktume ka nevojë njeriu me me e prezantu veten në këtë frymë pozitive që realisht nuk arrihet ndryshe përveç se duke u lavdru. Pra nuk do të me e bo shprehi njeriu në çdo në çdo fjalë me e lavdru veten. E sidomos aty ku të njohin, s'ki nevojë hiç me u lavdru. Mirëpo dikun që duhet me u prezantu, bëhet pothuajse e domosdoshme ose të paktën e nevojshme me e lavdru veten jo për me e ngrit veten pa ndonjë vlerë reale, po për me i tregu njerëzve se qikjo çka unë po ofroj përnjëmend ka vlerë të veçantë, edhe këto pejgamberët e kanë bo kur ka kur ka qenë e nevojshme. Unë jam një i dërguar i Allahut që me besnikëri e përcjelli mesazhin. E dini rrëfimin e Jusufit alayhi salatu wasalam kur i ka thonë kur i ka thonë mbretit ij'alni ala khazainil ardi inni hafidhun alim. Masi po don masi po don me i shfrytëzu shërbimet e mia, se mbreti kur e ka pa çfarë njeri është Jusufi ka thonë bimani këtu se ky ky duhet ngat meje me nejt, atëherë masi po don unë me nejt ngat teje, ka thonë ij'alni ala khazainil ard. Më bëj përgjegjës për thesaret e shtetit, inni hafidhun alim, për shkak se unë jam besnik në rujtjen e tyne, por edhe di Jam i zoti. E tash me i thonë vetit në rrethana të rëndomta, unë jam i zoti, unë jam kështu, unë jam kështu, përnjëmend nuk është burrni. Mundesh me konë shumë i zoti, po si t'ja nisësh me folë shumë për zotësitë edhe aftësitë edhe vlerat tua, veç shkon ajo, ajo vlera duke humbë. Njerëzit nuk e dojnë këte. Po nganjëherë është e nevojshme me e thonë. Edhe pejgamberët e Allahut e kanë thonë këte pikërisht atëherë kur ka qenë kur ka qenë e nevojshme. Fettekullahe wa atiun, edhe kjo shprehje është që është përsërit edhe ma herët, e kemi hasë edhe te Nuhu alayhi salatu wasalam. Keni frikë Allahun dhe më dëgjoni mua. Lidhja juaj edhe e imja bashkë me ju do të jetë me Allahun, amo për qysh bohet ajo lidhje, qysh fuqizohet, qysh mirëmbahet, unë ju mësoj, se di. Domethonë, keni frikë Allahun dhe më dëgjoni mua, pastaj për me jau largu ato vesveset se mos ka naj farë interesi, naj farë kështu diçka, thotë wa ma es'elukum alejhi min exhrin, in exhrije illa ala rabbil alemin. Unë s'jam tu lypë kurrfarë shpërblimi, kurrfarë kompenzimi prej juve, për arsye se shpërblimin tim E ka marrë përsipër Zoti i gjithësisë. Ai më shpërblen mu, ju s'kini nevojë m'u lodhë për atë punë. S'doni as me m'bo rrogë, as me m'bo shpi, as me m'bo hiç kurgjo absolutisht, për arsye se Zoti është ai i cili, Zoti i gjithësisë, është ai i cili kujdeset për mua. Edhe qiky prezantim i pejgamberëve, domethonë ka qenë si hyrje për komunikimin e matutjeshëm me popujt e tyne. Mas kësaj ka fillu ka fillu komunikimi e, në një nivel serioz, ma shumë serioz, për arsye se tani paraqitet nevoja me ju kallëzu cilat punë. nuk jeni tu i bo qysh duhet. Cilat punë jeni tu i bo gabimisht. Çka jeni tu gabu në jetën e juj. Për arsye se sikur njerëzit të mos ishin sikur njerëzit të mos ishin tu gabu, s'do të kishte nevojë me çu pejgamber. S'ka ndodhë me ardhë naj pejgamber tu konë njerëzit shumë mirë. Krejt besimtarë, krejt në rrugë të Allahut, e Allahu tash pe çon një pejgamber, çka ka me lypë pejgamberi te ata njerëz? Realisht na gjithë kemi nevojë për mësimet e pejgamberëve, mirëpo pejgamberët, paraqitja dhe ardhja e tyne, gjithmonë ka qenë kur është, është rrit nevoja e njerëzimit për ta, E kjo është manifestu me deformimet e ndryshme në qëndrimet e tyne, në bindjet e tyne, në sjelljet e tyne, e kështu me radhë. Pastaj, vijnë ato tri ajetet që janë 128, 129 dhe 130, që i citova dy herë për me e majtë në men se Çka kanë qenë vrejtjet kryesore, ose tri vrejtjet kryesore, që, Nuhu, që Hudi a.s. ja ka dhonë popullit vet. Domethonë qëtu në qëtë kontekst, përmenden tri vrejtje kryesore që Hudi a.s. ja ka dhonë popullit të vet, Adit. E para ju ka thonë, etebnune bi kulli riin ajeten ta'bethun. Çka puna juve kështu që në çdo lartësi ju e ngritni nga një objekt kot. S'ka pas të bëjë aty me ndërtesa cilat, në cilat njerëzit kanë nevojë me banu, ose ndërtesa në cilat njerëzit kanë nevojë me e rregullu jetën e tyne. Sot për shembull ka lartësira që ngriten disa ndërtesa, ani pse njerëzit s'banojnë në ato, po vynë për shembull për komunikim. Ajo është e nevojshme. Këtu fjala e fundit e ajetit, e ajetit 128, ta'bethun e e përshkruan saktësisht ku është gabimi i atyne njerëzve. Ju thotë s'po leni vend lartësi pa e ngrit nga një objekt kot, pa kurrfarë leverdie, pa kurrfarë arsye, pa kurrfarë përfitimi. Kjo është vrejtja e parë. Vrejtja e dytë, wa tettekhidhune masani'a La'allakum takhludun. Ndërsa objektet e juja për të cilat keni nevojë, shtëpia, rezidenca, pallate, çka do qoftë, thotë ju kur i ndërtoni ato, e teproni aq shumë sa që jeni tu i ndërtu sikur me konë tu jetu përgjithmonë. Vrejtja e dytë. Pra vrejtja e parë, ndërtime të panevojshme, vrejtja e dytë, edhe kur ndërtoni ato për cilat keni nevojë, e bëni sikur me, me jetu përgjithmonë, edhe e treta në ajetin 130, wa idha batashtum, batashtum xhebbarin. Kur konfliktoheni me dikend, kur reagoni ndaj dikujt, nuk reagoni me masë, nuk reagoni qysh duhet, po ju reagoni mizorisht. Kur e ndëshkoni dikend, e, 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 e ndëshkoni mizorisht, s'ka ku shkon ma keq, domethonë, e, përdorimi i forcës edhe i dhunës prej anës juve është i tmerrshëm. S'ka asnjë kufi. Qëto janë tri vrejtjet që Hudi alayhi salatu wasalam ja ka dhonë popullit popullit të vet. Ngritni objekte të panevojshme, ato për cilat keni nevojë, vrejtja e dytë, i bëni sikur me konë tu jetu përgjithmonë, edhe vrejtja e tretë, kur dikush ka punë me juve, ju, ju mizorisht e trajtoni ate, e të trija këto janë vrejtje serioze gjithsesi, jo se ai popull i ka pas veç të tri behane dhe s'ka pas tjera, ose që pejgamberi nuk ju ka thonë edhe vrejtje tjera dhe mësime tjera. Mirëpo që të trija janë shumë të rëndësishme për arsye se Nëpërmjet këtyne na e kuptojmë se qaj popull çfarë synimesh ka pas. Në çdo lartësi ngritni objekte. Kot. Ata e kanë synu lartësinë. Po s'e kanë synu qysh duhet me e synu njeriu. Se njeriu duhet me e synu lartësinë. Po jo lartësinë bukfalisht. Se lartësia i takon Allahut. Po njeriu duhet me synu ngritjen e vazhdueshme në dije, në vepra, në mirësjellje, në gdhendje, në të arrituna shkencore. Domethonë që kjo është ajo ngritja, mirëpo lartësia si, si, si diçka konkrete i takon Allahut. E dyta, e kanë synu pavdekësinë. Domethonë, qëndrimin përgjithmonë në dunja, se i ka thonë, ve tettehidhune mesania lealekum tehludun, ju po bëni, po bëni ndërtesa për cilat edhe keni nevojë, po po i bëni sikur me, me, me jetu gjithmonë. Edhe e treta, ai autoriteti i pakontestueshëm që e kanë synu, që me eliminu të gjithë e veç ata me konë, veç fjala e tyne me u dëgju, për këtë arsye janë sjellë aq mizorisht me të tjerët. E të trija këto, nga një nga një, secila prej tyne është deformim shumë i madh, po kur bëhen të trija të bashkë, atëherë bëhet shumë ma e madhe dhe shumë ma e shëmtume, për shkak se te njeriu, për shkak se te njeriu e, krijon arrogancë, krijon despotizëm, krijon zullum, krijon e të gjitha këto pastaj shëmtia e tyne rritet kur kihet parasysh se në një farë mënyre njeriu me këto synon synon në mënyrë të shpallun apo të pashpallun me i bo konkurrencë Allahut fuqiplotë, Zotit të gjithësisë. Me lartësi, me amshim edhe me me forcën e e e pakontestueshme simbas tyne. Edhe një mënyrë e këtillë e identifikimit të problemeve, edhe e paraqitjes tyne, edhe përpjekja për shërimin e këtyne, përnjëmend e tregon largpamësinë, mendjemprehtësinë, mençurinë, gjenialitetin e pejgamberit Hud, alejhi salatu ue selam, e i cili, sikur të gjithë pejgamberët, përveç që kanë pas përveç që kanë pas, si me thonë, aftësi njerëzore shumë të veçanta, ata krahas kësaj kanë qenë edhe të udhëhequr nga shpallja, i ka mësu Allahu fuqiplotë edhe s'mbetet kurgja e çuditshme në këtë aspekt. Pastaj vazhdon komunikimi, nëse ju kujtohet javën e kalume, kom thonë, sureja Shuara e përshkruan një aktivitet me disa ajete, me dhjetra ajete, a te Nuhi alayhi salatu wasalam ai aktivitet kohëzgjatja e tij ka qenë 950 vite. Edhe te Hudi alayhi salam është sigurisht me dhjetra vite, ndoshta me qindra, po Kurani i përshkruan sakt edhe qartë Nganjëherë i përshkruan edhe shkurtimisht. E tash aty pejgamberi e prezantoi veten, ua boni të qartë se cilat i keni gabimet kryesore, edhe tash po ju thotë Fettekullahe wa atiun. Një herë ma herët ju tha, keni frikë Allahun edhe më dëgjoni mu, tash po ju thotë edhe një herë, keni frikë Allahun edhe më dëgjoni mu. E njëjta gjë ishte ma herët edhe te ajetet e suret e, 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 e Nuhit a.s. me popullin e vet. Keni frikë Allahun, më dëgjoni mu. Po jau tregon ajetet, ato gabimet, pastaj prapë po ju thotë, keni frikë Allahun, dëgjoni mu. E tash po ju jep udhëzime konkrete. Po thotë, keni frikë Allahun dhe më dëgjoni mu. Keni frikë atë i cili ju begatoi me shumë çka. E ju e dini çka janë ato. Domethonë, ai i cili ju begatoi me shumë çka, e ju jeni shumë të vetëdijshëm me çka ju ka begatu ai. E lidhjen e juj duni me e ngrit me te, me krijusin, me dhurusin, me bamirësin, me mëshiruesin e pa, e pa kufi. Jau përmend mes tjerash, Emeddekum bi en'amin ve benin, ju dha bagëti edhe evlad. Ve xhennatin ve ujun, ju dha edhe kopshte, ju dha edhe burime uji. Domethonë, këtu tash kaloi biseda në një rrafsh tjetër, një temë tjetër. E ajo ishte me jau kujtu njerëzve begatitë e Allahut, se nganjëherë ja i thu qitu ke gabu, mbase nuk i mushet mendja. Duhet me me e gjetë një kand tjetër për me komuniku, me ja përmend edhe me ja kujtu begatitë edhe mirësitë e Allahut fuqiplotë, e të cilat gjithsesi prodhojnë obligime dhe detyrime. E pa këta, Në çdo begati e kemi obligim edhe detyrim edhe borxh me e falënderu Allahun Fuqiplotë. E falënderimi i Allahut nuk është diçka tjetër veçse shfrytëzimi i atyne begative konform kënaqësisë së Allahut Fuqiplotë. Shfrytëzimi i mirë e jo keqpërdorimi ose shpërdorimi i tyne. Që kjo është, si me thonë, shumë shkurtimisht me thonë, Cila është detyra e njeriut të cilit Allahu i ka dhënë begati, detyra e tij është me qenë falënderues. E qysh bëhet falënderimi? Qat begati të Allahut përdore qysh duhet, thjesht, mos e keqpërdor. Se Allahut s'ke s'mundëm me i dhon pare edhe me dasht, s'mundëm me i dhon kompenzim edhe me dasht, se ai është Zoti i gjithësisë, është sovrani absolut. Pastaj filloi komunikimi në një prapë në një perspektivë tjetër. Inni khafu inni akhafu alaykum adhab yawmin azim. Ju thot kjo çka po flas unë është shumë serioze, për shkak se unë kam frikë se ka me ju godit ndëshkimi një dite të madhe. Pra, pejgamberët kur kanë komuniku me popujt e tyne, e kanë përdorë edhe logjikën e, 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 e ngacmimit të arsyes për me arrit deri te besimi. Pastaj e kanë përdorë edhe përkujtimin për begatitë e shumta, po e kanë përdorë edhe metodën e frikësimit. Të gjitha këto të autorizume prej Allahut fuqiplotë, edhe reagimi i tyne ishte Kalu sewaun alejna ewaadhte em lem tekun min el waidhin, për neve është njëjtë, ndash folna, ndash mos na fol, ndash këshillona, ndash mos na këshillo, neve kjo punë absolutisht përshtypje nuk na ban. Që kjo ka qenë përgjigja e tyne, pastaj kanë thonë in hadha illa khuluqul awwalin wa ma nahnu bimu'adhebin. Kjo çka po thu ti, kanë fol njerëzit edhe para teje qështu, po edhe kjo çka po thojmë na, edhe para neve dikush qështu, e na e kena trashigu prej baballarëve tanë, prej paraardhësve tanë, edhe hiç s'dojmë me e ndrru diskursin e lëvizjes. Dhe ne mendojmë se s'kena me u ndëshku. Ti po thu keni me u ringjall, po thu po kam frikë se ka me ju godit një ndëshkim, një dënim, një kështu, mirëpo na s'jemi tu e besu një gja të tillë, Thotë fekedhebuhu, që tash dy fjalë janë në ajetin vijues, fekedhebuhu fe ehleknahum. Krejt jeta e tyne edhe epilogu i saj është i përshkrum me qëto dy fjalë. Fekedhebuhu, ata e përgënjeshtrun ata, e mohun, e refuzun, s'i besun, fe ehleknahum, Allah thotë e ne i shkatërrum. nuk nuk ka ndodh nuk ka ndodh në një çast. As nuk ka ndodh brenda një dite. Mirëpo ka qenë një jetë e gjatë, jo e shkurtër, një komunikim i gjatë e i mundimshëm, i ngarkum e kështu me radhë, po epilogu realisht ka qenë pavarësisht sa është koha që janë zhvillu këto ngjarje, fekedhebuhu fe ehleknahum. Edhe që kjo është ai Rezultati që Allahu i Madhëruar neve na e jep, na e mëson realisht për me e ditë, nëse dikush e zgjedh rrugën e përgënjeshtrimit, të mohimit, të mosbesimit, atëherë fe ehleknahum është epilogu i pashmangshëm. Format dallojnë gjithsesi, qysh kanë dallu format te popujt e ndryshëm ma herët, mundën me dallu edhe deri në kiamet, mirëpo epilogu është realisht qaj, logjika e tij është qaj. Ata përgënjeshtruan, Allahu thotë ne i shkatërruam, Dhe dy ajetet e fundit janë që përsëriten në secilin rrëfim të kësaj sureje, Inne fi dhalike le ajeten, wa ma kana ektharuhum mu'minin, vërtet këtu ka një dëshmi, por shumica e tyre nuk ishin besimtarë, edhe te Nuhi alayhis salam ishte qështu, edhe ma herët te Ibrahimi, edhe ma herët te Musai alayhi salatu wassalam, kontekstin e rrëfimit, këto dy ajete e plotësojnë edhe e përmbyllin. Inne fi dhalike le ajeten, wa ma kana ektharuhum mu'minin, në këte ka argumente edhe dëshmi, por shumica e tyre nuk ishin besimtar, wa inna rabbeke lehuel azizur rahim, Dhe me të vërtetë Zoti yt ishte Ai i Plotfuqishmi edhe i Gjithëmëshirshmi. I Plotfuqishmi edhe i Gjithëmëshirshmi. Kur ka marrë vendim me i shkatërru edhe me i ndëshku, e ka marrë me kompetencë, se është i plotfuqishëm. Po momentin edhe rrethanat i ka zgjedh me mëshirën e tij, pra ju ka dhonë mundësi të bollshme njerëzve, edhe pa i shpenzu, pa i harxhu të gjitha ato mundësi, ata njerëz, nuk ju ka ardhë shkatërrimi, se Allahu është mes tjerash edhe Rrahim, i gjithëmëshirshëm. Kjo ishte në pika të shkurta sa i përket këtij rrëfimi kuranor. Allahu na e mundësoftë që me u, me u frymëzu, me u inspiru, me marrë mësime të sakta e drejta në në jetën tonë prej këtyne rrëfimeve, po e përmbylli shkurtimisht duke thonë, pejgamberët e Allahut edhe kur ju ka ardhë shkatërrimi popujve të tyne, ata nuk janë ni mirë, nuk janë gëzu. Pejgamber, është urtësia e Allahut ajo i cili vendos gjanat, se Allahu është i gjithëdijshëm e njerëzit nuk janë të gjithëdijshëm. E këtu bojnë pjesë edhe pejgamberët, as pejgamberët nuk janë të gjithëdijshëm. Po pejgamberët kanë ni shumë keqardhje pse dikush s'ka besu, pse dikush u ndëshku, pse dikush është shkatërru. Pejgamberët e Allahut nuk kanë qenë hakmarrës. Pejgamberët e Allahut kanë qenë dashamirës. Në të gjitha rrethanat, edhe atëherë kur e, kur janë sjellë armiqësisht ndaj tyne, edhe atëherë kur ju kanë bo zullum e kështu me radhë, në të gjitha rrethanat kanë qenë shumë skajshmërisht dashamirës e menoj se na kemi nevojë pikërisht në këtë pikë me u frymëzu prej jetës edhe prej virtytshmërisë së tyne. Allahu ju shpërbleftë për vëmendjen, kaq ishte për sonte, Mbesim me shpresë që Allahu me na dhonë ymër e mundësi që javën që vjen me vazhdu me rrëfimin e radhës. Deri atëherë Allahu ju rujt. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.